Skënderbeu është gati për ndeshjen e parë të 2018-s. Objektivi, të ruaj ritmin e gjysmës së parë të sezonit falë së cilës kryesoni shkëputur nga ndjekësit. Kampionati korçarëve rinis nga transferta me luftëtarin që për Ilir Dajën ofron një sër vështirësish, por pa i ndryshuar asnjë presje pretendimeve për të marrë maksimumin. Është një transfer të vështirë, përveç lojtarëve që posedon Gjiro Kastra, edhe në mbyllje të gjysmës së parë të sezonit ka pasur rezultate dhe mbashkëdimsi. Kështu që do të thotë është tjetra elementi tjetër i vështirësisë është fakti që rifillimi është dhe më i vështirë sesa fillimi nga e para, pra ne duhet të prezantohemi në atë nivel që e mbyllëm gjysmën e parë të kampionatit. Janë elementë që vështirësojnë transferin e Gjiro Kastrës. Vim nga një mini fazë përjetore që do të thoja që jemi munduar që ekipin ta fusim në ritmin e duhur, por i mbetet fushës për të parë se çka kemi bërë gjatë kësaj kohe dhe parësisht gjitha vështirësive do shkojmë në Gjiro Kastër për të marrë maksimumin e rezultatit. Skuadra është përfshirë nga një gjendje virale që nuk e shqetëson më shumë nga sa duhet Dajën, që ka të rikuperuar Aliso Ue, edhe pse ende nuk mund të thuhet se sa minuta do të luajë sulmuesi nga Gambia. Nuk jemi shumë të shqetësuar sepse gjatë kësaj të minifaze përjetore kemi pasur vetëm në ditët e fundit një dëmtim të Saidit që janë prezent në gjithëton nga Arkesa. Gjendja viroze është prezente në ekip, por që deri nesër besoj që edhe ato lojtarë që kanë shfaqur këtë lloj problematike kanë maksimumin e tyre, kështu që besoj nesër e kemi pothuajse gjithë kontingjentin në dispozicion. Soea është gati, nesër do të jetë në fushën e lojës, por do ta filloj apo jo nga minuta e parë mbetet për të parë. Përball, Abazaj dhe Bregu. I pari e merë zyrtarisht pagën të Skënderbeu, i tyti praktikisht është i skuadrës korçare. Me gjithata, Daja për të dy flet, aq sa i lejon kodi etik i një profesionisti. Janë dy lojtarë që kanë cilësi shumë të mira individuale, e kanë shprehur këtë gjatë gjithë kësaj periudhe që prezantohen tek Gjiro Kastra. Nuk mund të them dot asnjë fjalë më tepër përveç faktit që janë lojtarë shumë të mirë sepse janë kontingjenti i Gjiro Kastrës dhe kështu që nuk më takon të bëj më shumë komente sa këtë që thash. Në fund një vlerësim për merkaton e dimrit, Skënderbeu ka bërë vetëm dy afrime, rivalet më shumë, për ta në një farë mënyre edhe mesazhi i Ilir Dajës. Ne jemi të konsoliduar si grup dhe kemi një grup tashmë që ka bërë mirë edhe në kampionat edhe në Europa League dhe nuk kemi pasur shumë nevojë për ndërhyrje, sepse edhe merkato i janarit nuk është se të lënë shumë hapësira për marrjen e lojtarëve cilësor dhe kur ndodhin që merren lojtarë cilësor duhet koha e vete e përshtatjes bashkë me ekipin. Kështu që mbetet për të parë se kush ka bërë më mirë ne që e kemi bërë që në verë apo ndryshimet që kanë bërë ekipet e tjera.